Ambasadat e 5 vendeve kryesore perëndimore, Shteteve të Bashkuara, Francës, Gjermanisë, Italisë dhe Mbretërisë së Bashkuar u bën thirrje Kosovës së Serbisë që të rifillojnë menjëherë bisedimet e udhëhequra nga Bashkimi Evropian dhe të shmangin çdo veprim që pengon marrëveshjen përfundimtare. Në një komunikat të përbashkët thuhet se ne jemi të gatshëm të forcojmë rolin tonë në këtë proces në përkrahje të përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian, por mund ta bëjmë një gjë të tillë vetëm kur ju të jepni shenjat të gatishmërisë për kompromis, për heqjen e pengesave dhe rifillimin e bisedimeve. Për Kosovën, kjo nuk kupton heqjen e taksave të vendosura ndaj Serbisë, për Serbinë kjo nuk kupton ndërprerjen e fushatës për heqjen e njëjve kundër Kosovës. Në komunikat theksohet se vendet e Kuintit janë të bashkuara në qëllimin për të parë normalizimin e plotë të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë përmes arritjes së një marrëveshjeje gjithëpërfshirëse, politikisht të qëndrueshme dhe gjithërisht detyruese që i kontribuon stabilitetit rajonal. Status quo pengon përparimin e Kosovës dhe Serbisë në rrugën e tyre drejt Bashkimit Evropian dhe thjesht nuk është e qëndrueshme. Pas viteve të tëra të ngjecës ka arkuar që në më në fund të përmbyllën konfliktet e viteve të 90-ta dhe të ofrohet një armë e sigurt dhe begatshme për qytetarët e Kosovës dhe të Serbisë, duke negociuar në mirëbesim një marrëveshje që mund të mbështesin të dyja palët, thuhet në komunikat, duke nënvizuar se janë të gatshëm të ndihmojnë të dyja palët në çfarëdo mënyre. Qeveria e Kosovës përmes një përgjigje tha se bisedimet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë nuk duhet të kurzohen dhe se vendosja e tarifave ishte një veprim i domosdoshëm për të mbrojtur interesat e Kosovës nga veprimet ambicore dhe të cilat vazhdojnë kërcënime nga Serbia, thuhet në përgjigjen e qeverisë së Kosovës, duke nënvizuar se gjithmonë do të marrë në konsiderat sugjerimet e partnerëve ndërkombëtar për temat politike në vend. Shefi i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Marko Gjurić, tha ndërkat se Serbia është e gatshme për të vazhduar bisedimet, por pasi që të hiqen tarifa ndaj mallrave serbe. Aktualisht procesi i bisedimeve ndërmjet Kosovës e Serbisë mbetet i pezulluar për shkak se Beogradi kurzon vazhdimin e tyre me heqjen e tarifave ndaj mallrave serbe, që qeveria e Kosovës i vendosi në nëntor të vitit të kaluar. Mos pezullimi i tarifave çoi edhe në përplasje të partitë politike të koalicionit qeverisës. Aktualisht Kosova po përgatitet për të hyrë në zgjedhjet e parakoshme parlamentare pas dorëheqjes së kryeministit Ramush Haradinaj më 19 korrik, pasi u thirrë për të marrë në pyetje nga prokuroria posaçme me Selina Hag. Kryesia e Parlamentit të Kosovës ka vendosur që 22 gushti të jetë datë që pritet të shpërndahet Parlamenti i Kosovës, që do t'i hapë rrugë shpallës së zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare, që duhet të mbahen më së largu 45 ditë pas shpallës së tyre. Për zërin e Amerikës, Leonard Shiu, Prishtinë.